Ju rrit në përqeti kush i mëne, që unë gjithmonë si këngëtar, po tash jam plak, po i përcillim të trit, janë me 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 a vetë të kënoj. Lirë lajmi i gëzueshëm atë fjala këtu gjitet Vesel Bujupi me violin ka eshëm 36 vjet mirë e kemi edhe shalën me harmonik edhe ky që një dy tri vjet më Gani Gojani me shaki kolegi jonë i vjetër po edhe ky 30 për mu diet e Augustin e një njerëz ti burri Vësevën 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 ma nga të me thash ashtu Asmani e T'ju them me këtë datë, kjo data 19, muj 6, viti 1994, ka thonë Augustin Uka si ka tek i qenë, ka tek ma shumë. Isha pak i smuar në spital po. E apet e, i farflame e kam po nuk des. Është të mia s'kalben, as mu, as shoqërisë teme, edhe shoqërisë teme të vjetër le të bëjmë darkë. E, e pra kanga e merr proposit për Qamilin, vllan, Shpenin, e tana për ne, tana kunangë, ta dini si plaki i musha 51 vjet, janë dek, janë qu, janë gjallë, ruj, Ministra, e gjashta, në këtë doshi mirë o po qabe, ato baba, baba plak, amanet pja u la. Po, po, kongën. Të lumtë, shërë një, Allah.